Prokuroria e posaqme kundër korupcioni dhe krimit organizuar në kuadrë të operacionit antidrog muratori ka kërkuar konfiskimin e pasurive të shqiptarve të arestuar më herë në Itali. Spa kërkon nga gjykate e posaqme kalimin në favor të shtetit për 23 automite, 18 pasurit të paluajqme, 4 motomjete, 25 subjekte të të registruara si shëpëkë, 6 shëqëri të si dhe logarit bankare të tyre. Kërkesa vjen pas përfundimit të jetimit nga Prokuroria e Firencës në bashkëpunim me Prokurorinë e Posachme, të kryera pas ekzekutimit të masave të aresit më herët ndaj 92 personave, mes të cilve 65 shqiptar. Akuzat për të cilat janë arestuar të dënuarit shqiptar në Itali janë trafikimi narkotikve, pastrimi produkteve të veprës penale, si dhe grupi strukturuar kriminal. Nga etimet e përbashkëta ka rezultuar se disa shtetat shqiptar dhe italian verprojnë në kuadrë të grupit të strukturuar kriminal me qëllim trafikimin e lëndëve dhe narkotike nga Shqipria në Italii dhe më pas shpërndare e saj në Italii. Gjithashtu nga etimi janë administruar të dhëna se parate e përfituara në mënyrë të palishme nga aktivitet kriminal i pjestarve të këti grupi janë investuar në teritorin e Republikës e Shqipërisë. Prokurëria e posaqme thotë në njëftimin e saj zyrtarë se familjarët e personave në nëhetim, si edhe ata që kanë gritur shëqëri të nuk i sufikojnë të ardhurat dhe investimet e tyre. Më të shpigot se të gjitha parate investuara kanë ardhur nga veprimtaria kriminale, kërësisht trafikimi i lënd dhe nërgotike. Persona të nëhetim, parate i kanë dërguar në Shqipëri duke i kaluar në emër të familjarve të tyre. Pasuri që kërgohet konfiskimi përkasin 5 mbëdhjet shtetasve shqiptarë, Fail Muka, Giulio Castrati, Kledion Muqolari, Erviz Vangjeli, Kristian Ibrahimaj, Alban Mahilaj, Klaudia Sulejmani, Besmir Selamaj, Altin Jumeraj, Mark Lisi, Ani Kuqi, Daniele Lezi, Erando Mara, Indrit Kolgjokaj, Endri Sercan, si dhe pasurit e familjarve të tyre. Të paluechme apo të lueqme ka një nivel të pajusifikuar ekonomik dhe i kanë fituar si rezultati dhe përmëtarisë të tyre kriminale të zhvilluar në Shqipëri dhe Italië.